Drejtori i përgjithshëm i organizatës botërore të shëndetësisë tha se numri i rasteve me koronavirus në shkallë botërore kishte rënë për të 5-të javë rresht. Ai vuri në dukje se numri i rasteve të reja të sapo raportuara aktualisht tregonin shifrat më të ulta që nga muaji tetor. So far this year, deri tani këtë vit, numri i rasteve javore të raportuara ka rënë më pothuajse gjysmën nga më shumë se 5 milion raste në javën e 4 janarit, në dy presje 6 milion raste në javën e 8 shkurtit. Kjo tregon se masat e thjeshta të shëndetit publik funksionojnë madje edhe në praninë të mutacioneve. Miratimi nga OBSH për përdorimin e vaksinës AstraZeneca është leja 2 që jep kjo agjenci pas miratimit prej saj të vaksinës Pfizer-BioNTech në dhjetor. Ndërko pritet fillimi i shpërndarjes e qindra milion dozave ndaj vendeve të regjistruara të nismës COVAX, të mbështetur nga OKB-ja, e cila siguron vaksinimin e njerëzve më të ekspozuar në botë. We have even more reason. Kemi më shumë arsye për të shpresuar për vënjen nën kontroll të pandemisë. Miratimi për përdorim urgjent i dy varianteve të vaksinës nga Oxford dhe AstraZeneca hap dritën një shile që vaksinat të shpërndahen globalisht përmes programit COVAX. Pandemia e koronavirusit ka infektuar rreth 109 milion njerëz në të gjithë botën dhe ka shkaktuar vdekje në të paktën 2.4 milion prej tyre. Por shumë nga vendet e botës ende nuk kanë filluar programet e vaksinimit dhe madje vendet e pasura po përballen me mungesa të dozave, ndërsa kompanitë farmaceutike përpiqen të rrisin prodhimin. Vaksina nga kompania AstraZeneca është autorizuar tashmë në më shumë se 50 vende, përfshirë Britaninë, Indinë, Argentinën dhe Meksikën. Kjo vaksin kushton më lirë dhe është më lehtë për të tretuar se sa vaksina nga Pfizer-BioNTech, e cila ka nevojë për të ruajtur në temperatura ekstremisht të ulta, kushte që nuk sigurohen dot në masë në shumë vende në zhvillim.